الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ نے ایک مومن کو Allah lartësuar vazhdimisht e nxit besimtarin për të qenë adhurues i sinqert dhe përvetësues i moraleve të larta. Sepse nëse mbetet i privuar për atyre, ai s'mund të konsiderohet besimtar, edhe pse pretendon për të qenë i tillë. Nëse besimtarit i duhet të përkushtohet vetëm Zotit, atij gjithashtu i kërkohet që të shmanget çështjeve dhe angazhimeve të padobishme. Nuk mundet që një njeri të jetë besimtar ndërkohë shfaqja dhe moralet të papëlqyera. Njeriu përvetëson veti të ulta kur vuan nga mendimasia. Prandaj, duke përshkruar tiparet e robërve të Zotit të gjithëmëshirshëm, ai thot: "Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna." Do të thënë, dhe ata ecsin me përullësi në për tokë. Njeriu që gëzon për ullësin dhe modestin, jo vetëm që ruhet nga grindjet dhe trazirat, dhe anohet nga mirëkuptimi dhe pajtueshmëria, por shquhet edhe për veti të tjera të larta. Megjithatë, kur përpos vetive të larta, robi synon edhe pëlqimin e gjithëmëshirshmit, dhe kur për ta fituar pëlqimin e Allahut, ai bashkë me moralet të larta përpiqet të përmbush edhe të drejtën e adhurimit të Zotit, atëherë kjo gjendje përkon me gjendjen e një besimtari të sinqert. Pra, me fjalë të tjera, besimtari i sinqert është rob adhurues. Pra, me fjalë të tjera, besimtari i sinqert është rob adhurues dhe i përulur i Zotit. Është e vërtet se zotësitë e çdo njeriu, pra aftësitë e çdo njeriu janë të veçanta, si dhe gjendja e tij fizike. Nganjëherë krijohen disa situata që përbëjnë pengesë, dhe kushdo s'mund të përmbajë gjendjen e tij morale përballë çasteve dhe rrethanave të ndryshme. Aq më tepër, njeriu s'mund të ruaj as nivelin e adhurimit dhe të faljeve që priten nga një besimtar për progresin e tij shpirtëror. Prandaj, Allahu i lartësuar u jep besimtarve edhe lehtësira sipas situatave të ndryshme, dhe ai nuk e ngarkon askënd për te mundësisë apo gjendjes së tij. Prandaj, nëse themi se disa çështje apo dispozita janë për te aftësisë njerëzore, prandaj nuk mund të zbatohen, do të kemi gabim. Apo spaku kur flasim në lidhje me fenë islame. Ky qëndrim është i gabuar. Pra, duke porositur se falja e namazeve është obliguar për besimtarët, Zoti i Lartësuar ka krijuar edhe një sër lehtësirash. Për shembull, nëse njeriu për ndonjë arsye nuk mund të qëndrojë në këmbë për të kryer falje, i lejohet të falet edhe duke ulur. E nëse për shkak të arsyeve shëndetësore apo të pafuqisë, lejohet të falet edhe duke qenë i shtrirë. Madje, edhe në gjendjen e shtrirjes nuk përsaktohen kushte të veçanta. Njeriu kur është i shtrirë mund të falet në çfarëdo pozicioni. Nëse është i sëmur apo i dobët, apo detyrohet nga situata, i lejohet të falet duke bashkuar namaze. Ndërsa kur është në udhëtim, ai mund të shkurtojë faljen. Pra,
Askush s'mund të argumentojë se për shkak të ndonjë vështirësie të tij, ai nuk mundi të fale. Janë edhe ata që djersiten dhe rrobat i kanë të pista për shkak të punës. Megjithatë, ata janë porositur se nëse u mungojnë rroba të pastra, atëherë le të falen po në ato rroba të pista. Megjithatë, ata duhet të falen. Po kështu, nëse mungon uji, atëherë le të bëjnë tejemum. Pra mund të pranohet si argument nuk mund të pranohet si argument për askujt se namazi është i pamundur për të falur. Ai është i obliguar derisa njeriu është i mirë dhe i shëndosh. Kështu që ky qëndrim është plotësisht i papranueshëm se namazi mund të jetë i pamundur për të kryer në disa situata të saktuara. Kur pyet ndonjëkënd, ata përgjigjen me hile. Njerëzit e tillë, duke vepruar me hile dhe dredhi, vetëse largohen prej Zotit. Andaj, secili prej nesh duhet të kushtojë vëmendje kësaj çështje. Gjatë fjalimit të së gjumas që kisha mbajtur në Irland, kur u përurua xhamia atje, u kisha tërhequr vëmendje antarëve për rëndësinë e adhurimit. Një imam juni nga Amerika, si dhe të tjerët nga vende të ndryshme, më shkruan se numri i besimtarëve është rritur ndjeshëm në xhami. Kjo tregon qartë se mosardhja e tyre në xhami për falje nuk ishte për arsye ndonjë vështirësi apo pamundësi, por bronte nga përtatësia dhe shpërfillja. Tashmë, kur ata u këshilluan për këtë, pati edhe rezultat. Megjithatë, duhet që ky rezultat të jetë i qëndrueshëm. Besimtari dallohet sepse kur i tërhiqet vëmendje ndaj diçkaje, ai menjëherë zbaton atë. Organizata si motra, si kjo e të rinjve, Khuddamul Ahmadiyya, apo ajo e grave, pra Lajna e Mailla, duhet të punojnë veçanërisht në këtë drejtim, për të ushqyer brezin e ri me frymën e ibadetit. Në këtë moshë, njeriu gëzon edhe shëndetin dhe mund të përmbush të drejtën e adhurimit. Mesiu premtuar selam na ka tërhequr vëmendje edhe posaçërisht se ibadetet që kryhen në rini, kur njeriu gëzon edhe shëndetin, janë të tilla që bëhen duke plotësuar të gjitha të drejtat e tyre. Sepse në një moshë të thyer për shkak të problemeve të shumta shëndetësore, njeriu nuk mund të përmbush ibadetin ashtu siç duhet. Njeriu duhet të reflektojë mbi këtë se obligimet prej Zotit duhen përmbushur qoftë duke munduar pak veten, e jo të shpërfillen edhe pse kur ekzistojnë kushte të përshtatshme. Kur Zoti na ka falur shëndet, atëherë na duhet të shprehim mirënjohje dhe ajo mund të shprehet vetëm përmes adhurimit të Zotit. Andaj, ibadetet dhe namazet duhet të kryhen si falënderim dhe mirënjohje për shëndetin që ne gëzojmë. Duhet të kushtojmë mjaft vëmendje kësaj çështje, sepse pa mbushur atë, besimi ynë mbetet i mangët. Tani kthehem te çështja tjetër, pra te virtytet e larta morale. Një ndër vetit e robërve të moralshëm është sinqeriteti dhe këmbëngulja e tyre te kjo veti. Një besimtar i sinqert kurrë nuk duhet i afrohet gënjeshtrës. Përkundrazi, gjithmonë duhet i përmbahet të vërtetës. Kjo mund të arrihet vetëm nëse ai e urrin skajshmërisht gënjeshtrën. Në realitet, njeriu në jetën e përditshme, në raste të ndryshme, e gjen mbështetje te gënjeshtra. Disa thonë se nuk donin të gënjenin, por e kanë bërë në mënyrë të pavetdijshme. Disa persona kur vinë këtu në Angli,
dhe pasi që kanë aplikuar për azil thonë se ata nuk donin të gënjenin, por e lajthitën fjalën pa dashje. Po të mos kishin gënjur më parë, nuk do të kishin gabuar të gënjenin qoftë nga lajthitja. Sigurisht Allahu është mëkatfalës dhe i fal atë që pendohet sinqerisht dhe ndjen keqardhje për sjelljen e tij. Megjithatë, nëse dikush gënjen dhe nuk i vjen keq as pak për gënjeshtrën e tij, ose të mos bëj asnjë përpjekje për të larguar dëmin që ai mund t'i ketë shkaktuar dikujt, përkundrazi këmbëngulet për të quajtur gënjeshtrën e tij si e vërtet, apo dëshmon se ai s'kishte asnjë mundësi vetë se të gënjente, atëherë një njeri i tillë është i privuar jo vetëm nga besimi, por gjendet shumë larg virtyteve të larta. Njeriu i tillë duhet të kuptojë mirë se ai nuk është në rrugën e duhur. Allahu lartësuar në lidhje me moralet e larta thotë: "Wa qulu lin-nasi husna." Al-Bakara, surja 2, ajeti 84. Do me thënë, silluni me njerëzit butësisht dhe njerëzisht, dhe flisni atyre fjalë të mira. Në përgjithësi, njeriu nuk sullet me ashpërsi apo vrasësi, dhe ndonë se disa kanë natyrë të këtill, ata nuk e shfaqin këtë sjellje gjithmonë. Prandaj kur Allahu porosit se silluni me butësi dhe përzemërsi me njerëzit, ai gjithashtu këshillon për të zbutur sjelljen e tillë të vrazhd e të ashpër. Ai na këshillon se nuk duhet të lëndojmë askënd me sjellje të tillë. Nuk duhet të zemërohemi për çështje të vogla. Disa njerëz kanë natyrë të tillë që nxehen më njëherë. Prandaj duke folur për kësaj njerëzish, të cilëve u nxehen gjakrat shpejt e më vonë shprehin keqardhje për sjelljen e tyre, e mundohen për të shlyer dhimbjen që u kanë shkaktuar të tjerëve dhe pendohen sinqerisht. Allahu thotë se unë kam lënë të qelur derën e pendesës. Ndërsa ata që shpërfyllen porositë të Zotit dhe sillen padrejtësisht me dhunë dhe mizori dhe nuk ndjen as pak keqardhje, atëherë të tillët jo vetëm që katandisen moralisht, por duke kundërshtuar porositë të Zotit dalin si mëkatar. Njerëzve të tillë nuk u vjen në ndihmë as adhurimet e tyre. Prandaj Zoti i lartësuar u jep shpresën e faljes atyre, të cilët duke u pushtuar nga pasioni apo zemërim, bëjnë ndonjë veprim, por më pas ndjen keqardhje dhe pendohen për sjelljen e tyre. Për sa i përket atij njeriu që nuk ka keqardhje, edhe pse tashmë bëhet i vetëdijshëm për veprimin e bërë, nuk shpreh asnjë pikëllim apo pendes, Zotit nuk i parashtron dot asnjë arsye. Pra, ai s'mund të parashtrojë asnjë arsye para Zotit. Prandaj edhe ne duhet të shqyrtojmë gjendjen tonë. Më paraqiten mjaft çështje të tilla të mosmarrveshjeve midis bashkëshortëve apo të karakterit financiar. Njerëzit rrëmbehen aq shumë nga zemërimi, saqë nuk mendojnë as për gjuhën që përdorin, e as për veprimet që bëjnë. Ata ushtrojnë dhunë kundër grave apo i lëndojnë në mënyrë psikologjike. Madje edhe në çështje të tjera veprojnë në mënyrë plotësisht të gabuar, dhe aq më tepër nuk kuptojnë gabimin e tyre. Kur Këshilli i Pajtimit apo Komisioni i Arbitrazhit mundohen t'u zgjidhin çështjen, ata insistojnë me qëndrimin e tyre. Por, kur merren masa disiplinore ndaj tyre, atëherë kuptojnë sadopak gabimin e tyre, e pastaj kërkojnë falje dhe amnisti, dhe përpiqen të shpaguajnë shkeljet që kishin bërë. Sigurisht, personat e tillë duke kërkuar falje pas dënimit mund të shpëtojnë përfundimin e tyre, por mbeten me njollën e dënimit. Dhe po të mos kishin ngulmuar nga egoja e tyre, mund të kishin zgjidhur problem me mirëkuptim. Sigurisht, personat të tillë duhet të bëjnë përpjekje për të ruajtur besimin e tyre.
बस अल्लाह ताला janë edhe disa që në asnjë mënyrë nuk duan të pranojnë गुस्से के मतहत dhe përfundimisht largohen plotësisht nga xhamati. अपने इस खेल पर नादिम हूं, शर्मिंदा हूं। Kënaqësitë e kësaj bote janë të përkohshme. Andaj ne duhet të mendojmë për përfundimin ton, si dhe për mënyra se si mund të tërheqim këto mirësi të Allahut. Unë shpesh u them antarëve të xhamatit që të përmirësojnë gjendjen e tyre morale dhe që të mos rëmbehen nga dallgat e egos. Secili do antar duhet të përpiqet për të arritur standarde të larta në moral dhe humanizëm. Sigurisht nga njëherë ne edhe shfaqim emocionet tona, rëmbehemi nga zemrimi, sepse e tillë është natyra njerëzore. Por Zoti gjithashtu na ka ngarkuar me disa porosi dhe ne pavarësisht situatave nuk duhet të dorëzohemi para dëshirave tona. Përkundrazi duhet t'ia nënshtrojmë ato pëlqimit të Zotit. या खुदा कोशिश करे ये लोग अपनी बात पर Unë अड़े रहते हैं। kam prekur çështjen e jetës bashkëshortore. Shikoni se edhe në ato ajete që recitohen në ceremoninë e nikahut, Allahu ka parashtruar disa porosi të veçanta, ku si thelb qëndron parimi i takwas, pra të druajtjes apo devotshmërisë ndaj Zotit. Të dyja palët duhet të përmbahen atyre porosive. Megjithatë, pjesa dërmuese nuk i zbaton ato. Ata kujtojnë se vetëm nikahu dhe martesa janë të mjaftueshme. Pra, janë disa persona që jo vetëm se insistojnë me këmbënguljen e tyre, por mburren për to. Sa herë që shfaqen këto probleme, ata ngulmohen në qëndrimin e tyre dhe shprehin arrogancë në këtë insistim. Se si mundëm filanin. Ata mendojnë për ndjenjat e tyre, ndërsa ndjesitë e të tjerëve nuk i kushtojnë asnjë vëmendje. दुनिया और इसके फवायद और इसकी सहूलतें चंद रोजा हैं। Ata nuk i ndjen asnjë keqardhje për sjelljen e tyre. Madje sipas tyre, pala kundërshtuese nuk kishte se si të trajtohen ndryshe. जमात को मैं तवज्जो दिला Pra, duke shprehur mollëfin e tyre, ata kanë bërë një veprim të drejtë. और छोटी छोटी बातों पर अपनी अनाओं के Pra, në mendimin e tyre, ata nuk kanë shkelur asnjë urdhër në sjelljen e tyre. Nuk kishte mbetur asnjë rrugë tjetër dhe ky ishte i vetmi ilaç për palën kundërshtuese. बेशक बाज़ औक़ात हम जज्बात का इजहार भी कर देते हैं। Po të pranojmë argumentin e këtyre njerëzve, atëherë del se feja që ndjekin ata është e gabuar. Sepse ndryshe thot feja dhe ndryshe veprojnë ata. Ata mund të thonë se kjo apo filan urdhër i fesës është i vështirë për të zbatuar. Por kurse si nuk mund të thonë se pa shkelur në përkëm filan porosi të fesë nuk kishim rrugdalje tjetër. Kjo është njësoj të përgënjështrosh fen. Allah thot, përmbajeni zemrimin, sylluni me mirësi dhe morale të larta. Mos këmbëngulni për gabimet tuaja, përpiquni të përmbushni të drejtat njerëzore e të tjerë. Mesih premtulli selam është shprehur se njeriu që nuk i përmbush të drejtat e njerëzve dhe nuk sillet sipas atyre virtyteve që i përshkruan Zoti për një besimtar, atëherë njerëz të tillë nuk i përmbushin dot as të drejtat e krijuesit. Faljet dhe ibadetet e tyre janë vetëm për sy e faqe, sepse ato adhurime nuk i kanë sjell ato ndryshime që janë të domosdoshme për një besimtar të sinqert. Ata janë privuar nga përullësia dhe modestia, që janë të domosdoshme për të fituar afërsinë e Zotit.
Nëse dikush të gjërojë veten në gjendjen e zemërimit, pra ti bëj video, siç është mjaft e lehtë në ditët e sotme, fal teknologjisë moderne. Pra në qoftë se dikush ti bëj video vetes, atëherë gjatë gjendjes së zemërimit, atëherë çdo i mençur do të turpërohet duke parë veten. Tashmë po ju parashtroj disa nga porositë e Mesihut të Premtuar selam, se si duhet të sillen personat kur janë të pushtuar nga zemërimi. Në një gjendje të tillë, mendjet e tyre zbrazen nga arsyetimi dhe urtësia. Madje kjo gjendje i çon deri në marrëzi. Madje ai shkruan se kur pasioni dhe zemërimi arrin në kulm, atëherë edhe logjika pushon së punuari. Prandaj në situata të tilla, njeriu këshillohet për të vepruar me durim dhe vetëpërmbajtje, sepse ato forcojnë aftësitë e të gjykuarit dhe të menduarit. Mesihu Premtuar selam shkruan: Të dini, thot, të dini se zgjuarësia dhe gjendosja kanë një luftë të hapët. Të dini se zgjuarësia dhe gjendosja kanë një luftë të hapët me njëra tjetrën. Kur shfaqet zemërimi e tërbimi, atëherë aty nuk mund të ekzistojë zgjuarësia. Ndërsa ai që duron dhe sillet me vetëpërmbajtje, i dhurohet një dritë, e cila u jep aftësive të tij të menduarit dhe të gjykuarit një ndriçim të ri. E pastaj kjo dritë krijon më shumë dritë, me që zemërimi dhe tërbimi erësojnë mendjen dhe shpirtin e njeriut, prandaj errësira ngjall vetëm errësirë. Ai shkruan se personat që nxehen për çështje fare të parëndësishme u privohen zemrat nga zgjuarësia. Mesihu Premtuar selam shkruan: Të dini se njeriu që sillet me vrazhdësi dhe zemërohet shpejt nuk i shpreh fjalë të urta apo njohuri të thella. Zemra e tillë privohet nga urtësia, sepse kur përballet me dikë, nxehet menjëherë dhe i përdos anët e tij të mira. Buzët e gjuhelmit apo të gojë lëshuarit privohen nga burimi i urtësisë, dhe kur fjalë të mira nuk dalin prej gjuhës së tij. Zemërimi dhe urtësia kur nuk pajtohen. Zemërimi dhe urtësia kur nuk pajtohen. Njeriu që pushtohet nga zemërimi, i qoroditet mendja dhe i erësohet arsyetimi. Atij nuk i jepet mbështetje apo fitore në asnjë fush. Zemërimi është gjysmë marrëzi, dhe kur ajo plaset së tepërmi, atëherë kalon në çmenduri. Pastaj ai shkruan: Dy veti e çojnë njeriun drejt marrëzisë. Ato janë paragjykim dhe zemërim. Kur ato kalojnë të gjithë kufit, pra dy veti e çojnë njeriun drejt marrëzisë, ato janë paragjykim dhe zemërim kur kalojnë të gjithë kufit. Kur njeriun e pushtojnë vetëm këto ndjenjë, e rëmben inati dhe ai gjithnjë thur paragjykime, atëherë ai kalon në marrëzi. Prandaj është domosdoshme që njeriu të ruhet nga paragjykimi dhe zemërimi. Duke përkufizuar besimtarin, ai shkruan se si duhet të jetë një besimtar. Pra, i tillë që të mos lëshoj arsyetimin dhe logjikën në çfarë do lloj situate, ndryshe e pushton çmenduria. Mesihu Premtuar selam shkruan: Njeriu duhet i përdor të gjitha vetitë e tij, sipas nevojës dhe sipas rastit. Marrim për shembull vetin e zemrimit. Kur ajo shfaqet për te ekuilibrimit apo përkores, atëherë i paraprin çmendurisë. Zemrimi dhe çmenduria kanë shumë pak dallim. Njeriu të zemëruar i hiqet burimi i urtësisë.
Njeriu të zemëruar I hiqet burimi I urtësisë. Andaj duhet që në një situatë të tillë edhe pala kundërshtuese të mos veprojë me inat se zemërim. Pastaj duke përshkruar tiparet e besimtarit, Mesihu premtues selam përshkruan edhe metodat për të frenuar zemërimin. Ai thot, duke cituar një ajet kuranor, ai thot: "Wal kadhimin al ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Do të thënë, besimtarë janë ata që e ka përdin zemërimin dhe I falin njerëzit. Surja Al Imran, ajeti 135. Ndonse edhe ungjit mësojnë për falje, shfaqësim apo shmangje, por ato mësime janë kufizuar vetëm për hebrejt. Isa a.s. nuk ka ruajtur asnjë lidhje dashamirësie me të tjerët. Madje deklaroi qartësisht se përveç bijve të Izraelit nuk kam asnjë lidhje me të tjerët. Ata dash mbyutnin, dash shpëtofshin. Pra falja dhe bujaria e Isait a.s. ishin të kufizuar vetëm për hebrejt. Ndërsa Mesihu premtues selam, I cili ka ardhur si shërbëtori I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shtrirja e faljes dhe bujarisë së tij ka përfshirë gjithë botën. Prandaj edhe ne duhet të zgjerojmë faljen dhe bujarin ton duke arritur këto nivele. Nëse me të vërtet duam të përfitojmë nga mirësia e Allahut të lartësuar, atëherë duhet të përvetësojmë vetit si durimi, vetë përmbajtje dhe bujaria. Nëse duam që gjuha jonë të nxjerrë fjalë të urta dhe dije të vërteta, nëse duam që njerëzit të tërhiqen nga ne, pra të na afrohen, nëse duam të vazhdojmë më te misionin e Mesihut të premtuar selam, atëherë në probleme shtëpiake apo në çështje të përditshme duhet të frenojmë veten nga sjellje e vrajtë apo zemërimi. Nëse duam që aftësitë tona mendore, zotësitë dhe dhurtitë tona të mos sosen apo të shkatrohen, atëherë duhet të mbrojmë veten nga paragjykimi apo zemërimi. Nëse duam të bëhemi besimtar të sinqert, atëherë duhet të shfutzojmë aftësitë tona në mënyrë të dobishme. Nëse zemrohemi, prapë nuk duhet të kalojmë në shkallën e marrëzisë, por ajo gjendje duhet të kufizohet brenda caqeve të reformës dhe përmirësimit. Shfaqja e zemërimit apo pasionet e pafrenuara e çojnë njeriu deri në prag të çmendurisë. Prandaj ekuilibrimi duhet të jetë parimi thelbësor në këto ndjenja. Pra, zemrimi duhet I përmbahet asaj shkalle që I shërben reformës dhe përmirësimit, e jo për të qetësuar egot tona. Pra, Huzuri thotë që ekuilibrimi duhet të jetë parimi thelbësor në këto ndjenja, dhe zemrimi duhet I përmbahet asaj shkalle që I shërben reformës dhe përmirësimit, e jo për të qetësuar egot tona. Çdo kush që ka përsërin këtë cak, ai vetë shkatron besimin. Mesihu premtues selam thotë se bukuria e Islamit qëndron në faktin se ai duke dalluar virtytet e larta morale, këshillon për të imposhtur zemërimin e panevojshëm dhe porosit për të vepruar me falje dhe mërbutësi. Prandaj secili duhet të përvetësojë këtë veti, sepse pa arritur atë, është e vështirë që njeriu të quhet besimtar I vërtet. Mesihu premtues selam në mjaft shkrimet e tij dhe porositë e tij, në porosit për të përmbajtur ndjenjat tona. Ndërsa është mangësia jonë që nuk I zbatojmë siç duhet. Këtu
përfshihen edhe Ahmedian të thjesht, si edhe ata që kanë ndonjë përgjegjësi në xhamat. Si mund të përfitojmë për një person se valla nuk pas ka asnjë grim besimi, nëse këto këshilla u tregon të tjerëve, predikon për të imposhtur dëshirat, ndërsa vetë harron se Mesihu premtues selam ka thënë për të përvetësuar për ullësinë dhe modestinë, sikurse jeni fajtor, edhe pse jeni të sinqert dhe të dëlirë. E përsëris këtë, Zoti thotë se si mund të përfitojmë për një person se valla nuk pas ka asnjë grim besimi, nëse këto këshilla u tregon të tjerëve, predikon për të imposhtur dëshirat, ndërsa vetë harron se Mesihu premtues selam ka thënë për të përvetësuar për ullësinë dhe modestinë, sikurse jeni fajtor, edhe pse jeni të sinqert dhe të dëlirë. Ndërkohë shohim se disa persona ndonë se janë gënjeshtar dhe zullumqar, mundohen të provojnë veten si të sinqert dhe të shtypur. Besimi i sinqert kërkon që në vend të këmbëngul me kokëforci, robi të ndërgjetësohet dhe të shlyejë padrejtësinë e bërë. Nëse ai ja ka lënduar ndjenja dikujt, le të mundohet të largojë atë. Ai të paktën duhet të ndjejë keqardhje për veprën e bërë. Duhet të analizojmë se sa prej nesh mendojnë kështu. Nëse dikush bën një padrejtësi në ndryshimin e një zemërimi momental, kur e kalon atë situatë, duhet të shlyejë atë sa më shpejt dhe sa më parë. Nëse besimtari nuk e shlyen atë dhe nuk i ndjen keqardhje, madje nuk ka asnjë ndryshim, edhe pse ka kaluar të gjitha situatat, atëherë sipas fjalëve të Mesihut të premtuar selam, besimi i tij është vetëm për shfaqje. Ky besim i ngjan fluskës. Pra besimi i këtij personi i ngjan fluskës, të cilën i rrethon uji dhe ka vetëm ajër brenda. Po të ishte uji, atëherë do t'i ngjante uji, dhe s'do të kishte uji dhe s'do të kishte ajër brenda. Prandaj ne duhet të analizojmë gjendjen tonë se sa herë kemi duruar përballë padrejtësisë dhe nuk kemi përgjigjur me zemërim dhe tërbim. Nëse janë përgjegjës në xhamat, atëherë duhet të shqyrtojnë se sa herë janë bërë shkelje kundër tyre dhe ata kanë gjykuar duke respektuar të gjitha parimet e drejtësisë dhe nuk përfillën as pak padrejtësinë që ishte bërë. Vetë përmbajtje dhe durimi nuk janë kur kundërshtari është i fortë dhe nuk kemi reaguar, madje të themi se kemi duruar mjaft. Përkundrazi, durimi është vetëm atëherë kur njeriu ka mundësi për të dënuar dhe prap tërhiqet nga falja. Le të qartësohet se masat ndëshkuese dhe disiplinore që merren nga administrata e xhamatit ndaj dikujt në përputhje me parimet e drejtësisë dhe shariatit, atëherë ato përfshihen në këtë kategori. Atëherë ato nuk përfshihen në këtë kategori. Sepse nëse dikush përballet me ndëshkim për shkeljet, atëherë falja dhe shfaqësim i tij shndrohet në mëkat. Nëse dikush shpërdoron të drejtat e tij dhe bën shkelje, dhe dëshmi që merren nga gjykata apo regjimi, nëse dikush shpërdoron të drejtat e tij dhe bën shkelje dhe dënimi që merren nga gjykata apo regjimi është njësoj siç fëmijët marrin dënime nga prindrit apo mësuesit. Ky ndëshkim vjen si rezultati i një shkelje, pra ose për kundërshtimin e urdhrit të shariatit apo për të uzurpuar të drejtat e të tjerëve. Ky sqarim është i nevojshëm sepse disa persona kanë bërë padrejtësi dhe nuk i kanë respektuar dispozitat e shariatit dhe ose u kanë mohuar të tjerëve të drejtat përkatëse dhe pas gjithë kësaj sjelljeje, kur administrata merr masa disiplinore ndaj tyre, atëherë duke dëgjuar fjalët e mia, fillojnë të më shkruajnë se ju kishit të mbajtur fjalime rreth faljes e bujarisë, tashmë në falni gabimet tona. Këtë e kam thënë për disa të herë,
se nuk kam asnjë urrëtie apo armiqësi personale me askënd. Disa më shkruan me letra plot sharje, por ato kur nuk më shkaktojnë zemërim apo inat. Persona të tillë nuk shkruajnë emrat e tyre apo përdorin pseudonime. Unë i siguroj se edhe pse shkruajnë emrat, nuk do ndërmerret asnjë mas kundër tyre. Ata le të më shajnë mua, por sigurisht ndjej keqardhje për ta. Dhe kështu fitoj mundësi për të bërë më shumë istikfar. Ndëshkimi vjen për shkak të rrëmbimit të drejtave apo për kundërshtimin e dispozitave të shariatit. Aq më tepër shpallet me hidërim të thellë, e jo me ëndje, e jo me kënaqësi. Dita më e lumtur për mua është ajo kur umuri amma, pra departamenti i çështjeve të brendshme në xhamat, apo krerët e xhamatit më shkruajnë për t'ia hequr masat që ishin marrë ndaj dikujt. Prandaj mos më detyroni për çështjet për të cilat jam plotësisht i imponuar. Megjithatë, dua të them se nëse dy palët që kanë mosmarrveshje i drejtojnë çështjen gjykatës dhe komisioni pas qortimit të çështjes ngarkon njërin palë për të përmbushur të drejtat ose në çështjet financiare e ngarkon njërin palë për dëmshpërblim, atëherë pala fituese nuk duhet të mbajë qëndrime këmbëngulëse. Përkundrazi, nëse pala tjetër është e shtrënguar nga situata, pra pala që është dënuar, është e shtrënguar nga situata, atëherë kjo palë fituese duhet të bëjë sa më shumë lëshime. Ashtu na ka porositur Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Pra se nuk duhet të veprojmë pa drejtësisht vetëm nga egoja jonë. Ne si musliman hamedian duhet të jemi mirënjohës ndaj Zotit. Duhet të mendojmë se Mesihu premtuar selam, të cilin e ndjekim ne, përse është quajtur Mesih? Çfarë është ajo që e dallon Mesihun nga të gjithë të dërguarit e tjerë? Nuk ka asnjë dyshim se mirësitë dhe vetitë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë më shumë se çdo profet tjetër dhe arrin në pikën më përore në qenien e tij. Sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është njeriu i përsosur, ndërsa ligji i tij është gjithashtu i përkryer dhe pa tëmetat. Megjithatë, shohim se çdo profet shquhet për ndonjë veti që e dallon atë nga të tjerët. Në këtë këndvështrim, vetia dalluese e Isait alayhis salam, e cila shërben edhe si pikë e përbashkët me Mesihun e premtuar alayhis salam, është mësimi i Isait alayhis salam për butësi dhe falje. Madje Bibla tregon se Isa alayhis salam ka thënë se mos kundërvepro ndaj njeriu të ligë, por atij që të jep një shuplak në faqe të djathtë, kthej edhe tjetrën. Nëse dikush do të hedhë në gjyq e të marrë veshjen tënde të poshtme, jepi edhe të sipërmen. Nëse dikush të detyron të ecësh me të 1 kilometër, shko me të 2 kilometra. Sigurisht të gjithë të dërguarit e Zotit kanë mësuar për falje dhe mëshirë, por Isa alayhis salam në kohën e tij ka theksuar jashtëzakonisht shumë për vetëpërmbajtje dhe sjellje të butë. Kjo është ai mësim i veçantë që përsoli Isa alayhis salam. Ndërsa tani, kur Allahu i Madhërisëm e quajti Mesihun e premtuar alayhis salam me titullin Isa, ose vendosi ngjashmëri midis tyre, atëherë kjo nënkuptonte se edhe Mesihu i premtuar alayhis salam është porositur të predikojë për durim, mëshirë dhe vetëpërmbajtje. Ndonse një ndër arsyet e titullit të tij Isa është se ai erdhi për t'i përudhur të krishterët. Po kështu ardhja e tij vlente edhe për fetë të tjera. Pra, për këtë arsye ai u quajt Krishna, sepse erdhi për hindut,
Si dhe për muslimanët ai erdhi në nënshtrimin e plot dhe zëvendësinë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por megjithatë, titulli i tij më i veçantë mbetet Isai, sepse ashtu siç ai edhe Mesiu premtues selam do të këshillonte për butësinë dhe për heqjen dorë nga dhuna. Hazret Mesih premtues selam shkruan: Zoti do që t'ju shkaktojë një revolucion të plot. Ai ju kërkon një vdekje, pas së cilës ai do t'ju ringjallë. Prandaj nxitoni për t'u pajtuar me njëri tjetrin dhe faluni gabimet vëllezërve tuaj, ndërsa i ligë është ai që nuk pajtohet me vllain e tij. Ai do të ndahet, sepse mbjell përçarje. Heqeni dorë nga egoizmi në të gjitha llojet e tij dhe harrojeni pakënaqësinë reciproke. Përvetsoni për ulësinë dhe modestinë e keqbërësit, edhe pse jeni të sinqert, që të faleni. Hiqeni trashësinë e unit. Hiqeni trashësinë e egoizmit, sepse njeriu i trash nuk mund të kalojë përmes asaj dere ndaj së cilës jeni thirrur. Nëse ne nuk i kushtojmë vëmendje këtij dallimi, atëherë kjo nënkupton se ne po mashtrojmë botën. Nëse ne vetë nuk i përmbahemi këtij mësimi, atëherë nuk kemi asnjë të drejtë për të ftuar të tjerët ndaj tij. Ne kemi shumë nevojë për të ndërmarrë një revolucion thelbësor brenda vetvetes. Duhet të shfaqim botës atë sjellje që bota të kuptojë se këta janë atill që kanë mposhtur dëshirat dhe interesat e tyre vetjake. Unë e kisha thënë këtë edhe gjatë përurimit të xhamisë së Irlandës, se kur do të dalim për përhapjen e Islamit, atëherë të tjerë do të na pyesin se për sa u përket muslimanëve të tjerë, ju thoni se ata janë privuar nga hidajeti, pra udhëzimi, janë të privuar nga udhëzimi për Zotit, sepse nuk i kanë pranuar Mesiun e premtuar selam. Por ju që e keni pranuar dhe jeni bindur, çfarë ndryshimi apo revolucioni ju keni sjellë në jetën tuaj? Prandaj sjelljet tona duhet të përputhen plotësisht me fjalët tona. Të gjithë ndjekësit e feve të tjera nuk veprojnë në kundërshtim me moralin. Ata gjithë të krishterët, hindut apo jeshtarët të feve të tjera janë përfshirë në luftë apo jo? Sigurisht edhe ata kanë njerëz të virtytshëm dhe të drejtë që duan vetëm pajtim. Nëse edhe pre nesh disa janë paqëdashës, ndërsa të tjerët janë hileqarë dhe grindavec, apo kryen vepra të poshtra, atëherë vallë, a qëndron dallimi midis nesh dhe të tjerëve? Dallimi qëndron vetëm atëherë kur duke u përmbajtur këtij mësimi, na shërohet plotësisht plaga e mosmarrveshjes, konfliktualitetit dhe mospajtimit. Pra, Huzuri thot që sigurisht edhe ata, pra estarët të feve të tjera, kanë njerëz që janë të virtytshëm dhe janë të drejtë që duan vetëm pajtim. Por në qoftë se edhe prej nesh nëse edhe prej nesh disa janë paqëdashët, ndërsa të tjerët janë hileqarë dhe grindavec, apo kryen vepra të poshtra, atëherë vallë, a qëndron dallimi midis nesh dhe të tjerëve? Dallimi qëndron vetëm atëherë kur duke u përmbajtur këtij mësimi, na shërohen plotësisht plagat e mosmarrveshjes, konfliktualitetit dhe mospajtimit, apo topitet derisa bëhet inekzistente.
për të eliminuar बदी को मिटाने के लिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। pra për të eliminuar këto ligësit ताकत हो तो सहाबा duhet t'i kushtojmë vëmendjen kësaj thënie profetike. Profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, nëse shikoni diçka të keqe, atëherë eliminojeni me dorë. Por nëse sarrini të jepni të fund asaj, atëherë ndalojeni me gjuhë. Por nëse ju mungoha ka aq vendosmëri, atëherë konsideroje si të keqe në zemër. Sot ndërgjegja e ndalimit, mohimit dhe gjykimi i shkeljeve të padrejta dhe të imoralitetit duhet të ngjallen fuqishëm në xhamat. Nëse të gjithë gjykojnë me këtë vetdije, atëherë askush nuk do të lajthitet në çështjet morale. Çdo kush do të mundohet të lartësojë nivelin e tij moral. Askush nuk do t'i ofrojë mbështetje njeriu të padrejtë. Duhet të ndjekim atë rrugë që na ka treguar Allahu i Madhërisëm dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, dhe për të cilën na ka theksuar edhe Mesihu premtues selam. Duhet të sillemi me falje, tolerancë, shmangje dhe dashamirësi. Nëse shohim ndonjë padrejtësi, atëherë duhet të konsiderojmë si një goditje ndaj nesh, madje një sulm ndaj Mesihut të premtues selam. Sepse duke bërë një akt të tillë, ai person ka përdosur qëllimin e ardhjes së tij. Nëse duart janë të fuqishme për të parandaluar padrejtësinë, atëherë le të veprojnë gjuhët. Pra, nëse duart nuk janë të fuqishme për të parandaluar padrejtësinë, atëherë le të veprojnë gjuhët. E nëse as ato nuk arrin qëllimin, atëherë të paktën e pandehim si një vepër të shëmtuar dhe të padrejtë. Duhet të lutemi që të shtypurit të shpëtojnë nga zgjedhjet e tiranëve. Nëse shprehim keqardhjen tonë për veprimet të tilla imorale, atëherë sigurisht këto shkelje, akte të padrejta dhe muishi do të zhduken vetvetiu. Ndërkohë, shohim se në vepra të tilla të dhunshme, veçanërisht në çështjet familjare, përfshihen edhe prindërit, motra dhe vëllezërit. Madje asaj i bashkangjiten edhe personat të tjerë në emër të miqësisë. Prandaj për reformën e shoqërisë sonë, në vend që të përfshihemi në padrejtësi të tilla, duhet të konsiderojmë dhunën ndaj të shtypurve si një goditje ndaj Mesihut të premtues selam. Nëse ne arrim, atëherë sigurisht do të rregullohet shoqëria jonë. Dhe rrjedhimisht sjelljet dhe veprat tona do të bëhen bashkëvepruese në përmbushjen e qëllimit të Mesihut të premtues selam. Allah në bëf për atyre që vendosin virtute të shkëlqyera morale, e mos në bëf për atyre të cilët duke zhytur në mosmarrveshje dhe konflikte e njollosin emrin e Mesihut të premtues selam. Allah në ruajt nga të gjitha llojet e egoizmit. Edhe sot pas faljes së xumas do të udhëhet një gjenaze të pranishme. Kjo gjenaze i përket zonjës të ndjerës Asia Begum Sahiba, bashortja e Çodri Muhammad Abdurrahman Sahib nga Inner Park. Ajo ka ndruar jetë më datën 3 tetor 2014 në moshën 69 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte mbesa e Hazrat Ahmed Yar Sahibit, i cili ishte sehab i Mesihut të premtues selam, kujdese shumë për namazet e 5 vakteve, edhe përveç namazeve ishte i rregullt edhe në faljen e namazit të tahajjudit, kalonte kohën në përmendjen e Zotit, ndërsa merrte pjesë edhe në lëmosh, edhe në sadaka. Ishte një grua e durueshme dhe mirënjohëse ndaj Zotit, dhe merrte pjesë me gatishmëri në sakrifica financiare. Ishte një grua fisnike dhe përulur. Në vitin 1978, kur bashorti i saj ishte përfshirë në një padi të rreme, kishte përballuar situatë me guxim dhe trimëri, ishte pjesëtare e sistemit të vasiatit
Allahu e falt dhe i alartsoft nivele në xhennet, nivele shpirtërore, ndërsa Allahu i mundsoft edhe fëmijët e saj të ndjekin, të përvetësojnë virtytet e saj. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.